Shefi e Amuno, e kësë ndo të qeni mu? Pak, pak, është premiera radhës që do të ngjitet në skenën e teatrit eksperimental Kujtim Spahi Vogli, me regji të Ledian Gjeçit. Kjo vepër bashkohore trajton një realitet të hidhur të rinjve shqiptar që largohen nga vendi. Protagonistët kryesor janë dy djemtë të shkolluar, por thellësisht të varfër e të mbytur në borxhe, të cilët i ka policia në flagrancë duke tentuar të ikin jashtë shtetit në mënyrë ilegale. Në këto moment, shpresa e tyre për të ardhmen shkatërohet plotësisht, por është dikush që vjen dhe ju ofron atyre një pakt. Për regjizorin i cili njëkohësisht është edhe autori komedisë së hidhur, vënja e saj në skenë synon për cilljen e një mesazhi ndërgjegjësues tek të rinjtë shqiptar. Teatri kombëtar nuk mund të ketë dinjitet pa dramën kombëtare. Edhe çdo teatr që e ka prioritet dramën e vendit vetë, është një teatr në zhvillim edhe me të ardhme të sigurt. Kryejmë një mision dhe një funksion shumë të mirë për publikun dhe për ata që do na ndjekin, sepse mendoj që kemi bërë një fotografi shumë të mirë të realitetit ku ndodhemi, edhe japim mesazhe shumë sensibilizuese dhe thirrje shumë sensitive për të këqijat që kanë kapluar shoqërinë tonë. Edhe mendoj që çdo kush duhet vita shok të shfaqe. Ndërsa aktorët inkurajojnë vënje në skenë më shpesh të veprave të tilla. Nuk e keni idenë kënaqësinë e veçantë, intrigimin e veçantë, përjetimet e veçanta që kam unë si aktor duke luajtur një tekst të shkruar shqip. Të zhvillohemi ne si aktor, që të zhvillohet brezi i ri aktorëve me personalitetin e tyre, me specifikat e tyre, me të veçantën e tyre kombëtare, pa tjetër duhet që edhe ka koma më shumë, si thua, dramaturgia kombëtare të lëvrohet në teatër, sepse ka një impakt të jashtëzakonshëm për të zhvilluar aktorin. Pak pak të shpallur komedia fituese fondit të krimtarisë për të rinjtë në vitin 2021 dhe do të shfaqet për publikun në skenën e Art Turbinës, duke nisur nga data 26 shkurt.